Një koncert i gjithë shqiptari ishte i mbajtur në skenën e teatrit Argentina të Romës me rastin e vitit të mbar kombëtar të Skënderbeut. Koncerti na bashkoi Skënderbeu, mbori bashkë emrat më të njohur të artistëve shqiptar si Dua Lipa, Ermal Meta, Inva Mula, El Hajdadani, Ram Lahaj, Kledi Kadiu, Olen Cezare, Eno Peçi, Erza Muçolli dhe Lori Cana. Pianisti e kompozitori i njohur Gens Tokiçi performoi në piano pjesën koncertale Fantazia Argentine dedikuar Papa Franceskut, ndërsa ish kapiteni i kombëtarës shqiptare Cana recitoi italisht vargjet e Art Gjergj Fishtës. E quando il signore nostalgico gorgheggia. Mahnitës në skenë ishte edhe fituesi i Festivalit të Muzikës Italiane Sanremo 2018 kantautori Ermal Meta, si dhe tenori Ram Lehaj me këngën Rrjedh në këngë ligjërie. Koncerti u mbyll me tingujt e këngës Lule Borë, kënduar bashkarisht nga publiku dhe artistët. I pranishëm në sallë ishte delegacioni shqiptari përbor nga kryetari i Kuvendit Hëruçi, ministri i Arsimit Nikolla, ministri për diasporën Majko, deputeti demokrat Paloga, përfaqësues të komuniteteve fetare shqiptare dhe arbëreshe.